Takimi i katër liderëve të partive më të mëdha në Maqedoni ka filluar pas dite në klubin e deputetve. I pari në klubin e deputetve arriti lideri BDI Sali Ahmeti, duke u pasuar më pas nga kreu i PDSH-s Mendu Thaçi. Në ndërkohë në klubin e deputetve arritën liderët e VMRO, DPMNS dhe LSDM-s. Megjithatë, të pranishëm në klubin e deputetve janë edhe ndërmjetësuesi belg në bisedime Peter Weinhold, si dhe ambasadori i SBA-ve në Maqedoni Jez Bejli dhe ai i Bashkimit Evropian Ivo Oraf. Çështja për të cilën do të diskutohet ndërmjet tyre është për zgjedhja antarëve të KSZ-s, respektivisht tre ekspertëve të pavarur në bazë të marrëveshjes së Përzhinës. Gjatë hyrjes asnjë nga liderët nuk është prononcuar për mediat. Ndërka e qish Ministri Transportit dhe Lidhjeve Miljan Akijevski, personi më i përfolur në bombat e opozitës, nuk u paraqit për para komisionit anketues për skandalin e përgjimeve, njëjtë siç vepruan bashkëpartiakët e tij Sasho Mjalkov, Zoran Stavrevski, Gordana Jankulovska dhe Martin Protugjer. Rendi ditës edhe në këtë seancë kaloi me përplasje të shumta. VMRO DPMNE-ja këmbgul që çdo dëshmitar nga radhët e saj të dëshmojë me dyert të mbyllura, ndërsa LSDM-ja kundërshton një gjë të tillë, duke theksuar se në këtë mënyrë partia në pushtet tenton të fshehet të vërtetën e bombave. Këshilli i Bashkimit Evropian përsëriti shqetësimet rreth situatës politike në vend, veçanërisht krizës politike, mungesës së kompromisit, kthimin prapa në lirinë e shprehjes dhe gjyqësorit, si dhe humbjen e besimit tek institucionet shtetërore. Në takimin e sotëm të ministrave të jashtëm të Bashkimit Evropian, gjithashtu u theksua rëndësia e zgjedhjeve të prillit të vitit 2016 për të qenë të besueshme në përputhje me standardet ndërkombëtare. Palëve u bëhet thirrje të sigurojnë një klim dhe reforma zgjedhore të bazuara te rekomandimet e OSBE Odihrit. Këshilli thekson rëndësinë e hetimit të detajuar dhe të pavarur, si dhe pa pengesë të pretendimeve që burojnë nga skandali i përgjimeve. Nga prokuroria speciale, nga komiteti parlamentar hetimor deri në zbardhjen e përgjegjësive politike dhe të përfshirëve, apeli u bëhet autoriteteve shtetërore që të sigurojnë funksionim të pavarur të këtyre trupave.